por që nisi e gjitha me ato fjalimin që në duke është i vështirë, sa ka qenë për juve në fakt fjalimi i parë në kuvendin e Shqipërisë ai moment. Do t'ju falenderoja për qëndisjen që i kishit bërë këtij reportazhi, e kishit ndërthurur me shumë dashuri edhe për të ju përzoj dhe ju falenderoj. Ishin të përmbledhura, po unë e di që ne do rrëfejmë më tepër se sa. Po, e nisët me një moment vështirë që më tepër se sa emocioni dhe fjalët që unë përcolla në atë moment solemn, ndoshta janë ato trokitjet e tavolinës që besoj gjithnjë më pak duhet të jenë pjesë e politikës shqiptare. Është trisht shikosh kolegët e tu që nuk kanë minimalisht aftësim për dëgjuar teksa flitet në foltoren më me rëndësi të vendit që është foltorja e kuvendit. E pa tjetër është e trisht edhe kur she edhe pa da mundësin të rishoj që janë edhe zonja, deputete nderuara që bashkohen për të thënë një mos dakordsi që ka shumë mënyra për ta thënë dhe nuk ka nevojë, nuk është në besojë nevojshme dhe as publiku nuk ka pse të shojë shfaqje të tilla në parlamentin shqiptar. Por për mua shërbeu si një piknisje për të më thënë që ndalu, duhet të sillesh ndryshe, të ofrosh një pamje krejt tjetër në punët e kuvendit, të çmosh çdo deputet kuvendit të Shqipërisë, të jesh një avokate pse jo e opozitës, për të mundësuar që zëri i saj në parlament të dëgjohet, të bësh të mundur që rregullat që i kemi rënë dakord së bashku të jenë udhërrëfyesi im dhe jo përkatësia politike. Ndaj, për pos një momenti solemn, ishte edhe një moment reflektimi për që gjërat dhe, le të themi, debati politik zhvillohet në konturet e një qytetarie dhe një etike që besoj vlen për Shqipërinë që kërkon të jetë pjesë e Europës. Duke qenë grua, sepse duke qenë grua dhe duke pritur, le të themi, presionin në përgjithësi që vjen nga foltorja e kuvendit apo nga gjithë deputetët aty, të ndihmon sa do pak, pa nga ky ndryshim se gjithmonë gratë ndoshta janë ndjerë pak më të diskriminuar në politikë. Por nga ky kundërshtim par tashmë është një grua ndoshta pak më mbrojtur ndaj presionit, më janë pak më të kujdesshëm. Antarët e kuvendit, kryetaria është grua. Nuk di ta them këtë, sepse kam pasur përjetime kur këto bariera kanë munguar dhe kur drejt meje është hedhur lumi i gjysmë të vërtetave apo pa vërtetave shoqëruar me etiketime. Po për te i kësaj, unë do doja të ndaja me ju një besim timin që nuk duhet ne gratë që jemi pjesë e politikës të themi nga mëngjesi në darkë se sa e vështirë është të bësh politikë. Jo se nuk është e vështirë, por më duket se duke i mëshuar forë sa pjesët vështirësive të qënorit grua pjesë e politikës, duket si kur ne gratë që jemi në politikë, kemi ca tipare ekstra që si kanë të tjera që si janë në politikë, gjë që s'është e vërtet, dhe nga ana tjetër është edhe një mënyrë tjetër për të t'ju thënë të tjera grave dhe vajzave që mos guxoni ty në politikë se është shumë e vështirë. Ndaj nuk është e vështirë ti jesh në politikë, është bukur, kur dhe për më tepër kur je një grua e vendosur për të mos u larguar nga vlerat që na karakterizojnë, qetësia, dashuria për të parë njerëzit njësoj, pa bërë dallime, përkushtimi për të shërbyer dhe sigurisht skrupuloziteti për t'ju qepur fort vërtetës dhe vetëm vërtetës.